Është fëmija i prindrëve të tu, por nuk është as motra, as vllai yt. Kush është? Fëmija i prindrëve të mi? Po duhet jetë një nga kushërit e parë. Një nga kushërit e parë është fëmija i prindrëve të tu? Po mund të kenë ma shumë të me fjallë afeksionu si të vetin. Ha, se këtë të dojtë? Se kam jetë punë ma. Dojni më mirë. S'kam që amendoj fare dhe se bëj logarisi për vetën time. Jeni ju. Kjo është përgjigja. Fëmija i dytë i prindërve të mi? Fëmija i prindërve, po nuk është as vllai as motra, jeni ju vetë. Ua, impossible, nuk besohet kjo punë. Se? Kisha menduar. Se di? Jam i fikë fare, zëse ka marrë. Kujtë inteligente. Jam që kitrash. Ua, impossible, nuk besohet kjo punë. Kje i trash? I ka se jam punë prej vizit. Qatë e unë kjo pyti vështirë për qenë. Aji që nuk është asë i babës, asë i nonës. Po i kujtës? Po ta gjemë, dhe unë, dikujtë është aji. Por mendoj se mund themi që është edhe i njerëkes, apo i njerëkot. Njerë pyti, nuk e dunë. Nuk e do as vllai as motra. Është fëmija i prindrëve të tu. Fëmija. Po nuk është as vllai as motra juaj, cili është? Po, fëmijë duhet. Si? Duhet fëmijë. Ua, impossible, nuk besohet kjo punë. Nuk është as vllai? As motra. Po është fëmija i prindrëve të tu. Cili është? Po, nana. Babaj, apo se shka të bëllë? Kush mund tjetë? Njëpi. Pas motra, as vlaj. Po unë jam.